në atë formë, unë mendoj që është drejtësia italiane që ka reagu, sepse janë disa element thelpsorë të kësaj marrëveshje që shkelin liritë e drejtave themelore të njeriu. Sfari nuk pranohet ndarja familjeve, si që parashikohet, do më thënë, në azil kërkusit. Së dyti, është konsideruar si një burgosje, marja nga një të luftës, e sielja në portin e Shëngjinit dhe izolimi tyre është trajtuar si një burgosje. Streti vetë për shpejtimi tashmë që vendimi i gjykatës italiane për ta dërguar në gjykatën e Strasburgut për interpretim në lidhje me drejtat e njeriut, për shpejtimin e gjykimit të çështës, ka shkelur parimet e së drejtës së gjykimit të sakt në lidhje me azil kërkusin. Ashtë për mendimin tim, ne jemi gati për gjithçka, mjafton që të interesojë Edi Ramës. Ne jemi gati të vendosim gjithçka në dispozicion vetëm të interesojë Edi Ramës. Po ta shohësh edhe marrëveshjen Meloni Rama, nuk përdoret ajo marrëveshje nuk lidhet me portin e Shëngjinit dhe Gjadrin, por lidhet me qendra të trajtimit të refugjatëve. Përdorja e numrit shumës tregon se është vetëm hapi i parë dhe unë kam frikë dhe gjithë komunitetin lesh ka frikë se kjo marrëveshje do zgjerohet në të ardhmen. Jo thjesht se po e përdorin për politikë në votimet për Parlamentin Evropian e djathta. Unë mendoj se kjo është një synim i qartë për devijuar refugjatët dhe për të kthyer Shqipërinë në një parkim të azil kërkuesve që kërkojnë Evropën dhe do të dislokohen në Shqipëri. Kjo përbën një rrezik shumë të madh. Unë uroj që Gjykata Evropiane për Drejtat e Njeriut s'paku ta shtyjë në kohë këtë marrëveshje. Se këtë do të ndalësh, çfarë ndodh tani me marrëveshjen, zoti Molla? Do të ketë një shtyrje apo një pezullim të saj për një afat kohë të pacaktuar apo dhe sa është probabiliteti që ndoshta të rrezikojë totalisht si marrëveshje? Unë mendoj se Gjykata Evropiane e Drejtave të Njeriut do ta shtyjë shqyrtimin e kësaj dhe pala italiane nuk mund të veprojë në rast se kjo është objekti gjykimit në Gjykatën Evropiane e Drejtave të Njeriut. Pa marrë një vendim në lidhje me këtë çështje Gjykata Evropiane për Drejtat e Njeriut. Sepse ai është shtet juridik, shtet që funksionon normalisht, pavarësisht kush është kryeministër, dhe unë e besoj të dhe uroj që të na ndihmojë edhe Shqipërinë, se ne për fat të keq ne na mungon ana konstitucionale këtu, na mungon përgjeshmëria konstitucionale, e kemi parë vendimet e gjykatës kushtetuese, jo vetëm këtë vendim për refugjatët, por në vendimet një pasqyrshme të kësaj gjykate se është thjesht një gjykatë në shërbim të pushtetit të Edi Ramës. E qartë. E kuptoj. Ndërkohë një kuriozitet të fundit, cila do ishte kosto politike, Alba, për Edi Ramën në momentin që